Fundin e ke të hidhur, Lefter Maliqi e kërcënon kryeministri Rama. Ish deputeti i LSI, PS, PD, edhe tashmë vetëm në kuvend që bën punën në opozitës, Lefter Maliqi ka kërcënuar Edi Ramën se do të ketë një fund të hidhur. Si pas Maliqit, me mëkatet që ka bërë Rama nuk ka asnjë shpëtim për ballë popullit. Tallu me shqiptarët dhe Cako, bë interesantin me veprime dhe aktrime plot ligësi duke të rrequr vëmendjen. E mashtrove, varfërove, kriminalizove, çpopullove këtë vend. Fundin e këtë hidhur, ke plot mëkate për të larë, që është mirë kur shqesh i fundit. Zot pinë më ujë milionat e eurove, krimi, bandat, oligarkët, institucionet e kapura për balë 90% të shqiptarve të zhgënjur, mashtruar, përbuzur dhe të fyerënd, shkruan Maliqi në Facebook.